Drejtuesi i prokurisë apo Saçma Arben Kraja konfirmoi këtë të martë ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve që kanë në duar dosje të nxehta për ish zyrtar apo zyrtar të lartë, janë bërë presione dhe kërcënime. Prokurorët dhe gjyqtarët e SPAK-ut kanë pa diskutim për të trajtuar çështje shumë të vështira me personazhe shumë kompleks, qoftë krimi të organizuar, por qoftë edhe personazhe zyrtarë të nivelit lart, të cilët ju e dini shumë mirë që janë në hetim. Dhe në këtë kuadër ka pasur indicie që ka pasur edhe kërcënime, ka pasur edhe presione. Ju e dini që shumica e prokurorëve, por edhe gjyqtarëve të posaçëm, kanë mbrojtje e cila sigurohet me ligj nga shteti, por secili prej tyre duke vazhduar detyrën dhe duke ushtruar funksionet ashtu siç e parashikon ligji. Nuk është kompetencë e prokurorisë posaçme të bëjë hetimet e tilla, janë po edhe kështu që nuk kam ndonjë informacion. Kraja u pyet edhe nëse i kishte realizuar objektiva që i kishte vënë vetës në fillim të mandatit dhe nëse do përfundojë në rrjetën e drejtësisë, ndonjë peshk i madh deri në dorëzimin e detyrës nga ana e tij. Ai tha se shumë personazhe të botës së krimit dhe zyrtar të lartë janë vënë në akuzë dhe se dosjet të tjera nën hetim janë drejt mbylljes dhe dërgimit për gjykim. Prokurorët e SPAK-ut punojnë për ditë, siç e shihni edhe sot kishte një njoftim për përfundimin edhe dërgimin për gjykim të një procedimi shumë të rëndësishëm, ku është sekuestruar një sasi e jashtëzakonshme sipërfaqe toke në Bregdet, e cila do i kthehet shtetit. Ka shumë dosje që janë drejt përfundimit, patjetër, sepse dosjet kanë voluminoze, kanë problematikat e veta dhe duhet kryer gjitha veprimet e nevojshme, po janë drejt përfundimit. Teksa kanë mbetur edhe 8 ditë nga shpreha e interesit për të zënë vendin e tij, asnjë nga 16 prokurorët e SPAK nuk ka paraqitur kandidaturë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, por si e komenton këtë hezitim drejtuesi aktual i SPAK? Gara është e hapur, nuk ka mbruar kohë më fatin, nuk di të ketë termin. Këtë deklaratë kreu i SPAK i bëri nga poli i drejtësisë ku mori pjesë në zgjedhjet për një vend vakant në KLP. Ledina Riza është zgjedhur antarja 19 e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, teksa siguroi 113 vota nga 200 të mundshme. Përballë saj ishte prokurori Etjen Kapo, i cili arriti të merrte në total 83 vota.